Ajo hapi ishte shumë e vështirë sepse unë e provova përpara se ta provoja me Sonin. E provova me Isiden dhe vetë Isiden thoshte mund të jetë çmendur që do t'i bësh Sonin këtë fillim. Nuk kishte një temp shumë të kollaj për t'u kuptuar dhe për t'u ekzekutuar. Unë thjesht doja të shpjegoja vështirësinë asaj paso dhe nuk doja që të bëja një krahasim se nuk më pëlqen fjala krahasim me kërcimet e tjera. Vetë me trika e këngës Aurelës është e qartë nga fillimi deri në fund, nuk ka ato thyerjet e ritmit, siç është tek kënga e Tita 5. Po ti ishe pjesë e publikut, thjesht muzika ty të fuste në një botë tjetër. Pastaj nga ana koreografike mendoj që s'kishte në vështirësi që thuash wow, për mua. Mora vesh që të na propozosh një musical deri mbajtë mendje tek Chicago. Ka bërë dhe vetë maketin, por që kemi një musical tjetër në fakt që është shumë impenjativ. Sepse baza muzikore është Child of Song. Ne vazhdojmë rrugën tonë, nuk merremi me shumë fjalë. Në qofë se mendojnë që na kenë finali dhe të kenë dëshirë të na shikojnë, na votojnë. Në qofë se nuk do kenë dëshirë, mos na votojnë. Sony dhe Dion në një Charleston. Dioni.